Rosa ime, rik, rik, rik. A e di se je në rrezik, je në rrezik më rik. Dhe. O, shërbëtore! Mor dreqi luj konë, se në vonë, thash! Që, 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 që. Qa kemi, gru? Që, që, ropt! O, ku i ke? Ropt, ropt, jam të thonë! O, ku i ke, thash? Shkoj t'i morë me fugon, që të vinë shpi. O, traf plas janë të ardhë, ropt, s'ke shtrua si gjo, se ke po darkën gati. Këtë, thame, gru? O, të mor dreqi se vete, more për sipër, ta bëlluzja darkën aristokrat aty. Të mor dreqi, të mor, o një herë të shofim që na ke gatu. Ha? Ua, mos unë nxito mi zonjë se ta kam po darkën aristokrate gati. Ha? Të kam bërë gjërat më të mira dhe më të fundit që ka tregu. Qeti, qeti, qeti t'i shofim. Ja, për shembull, për antipast kom bo specat mush edhe këtë rrotën e prasit. Që të mor, dreqi të mor, fute prasin mrena. Qyqja! Fute aty poshtë, më të thonë. Mi drejt more ti se na ngatrove. Mor dreqi, mos shofin rop, na fëlliqe, qa jena nëri? Fshetari jena nasi. E në specat mush t'kina për t'hongër. Pseri, për antipast, specat mush kam për të qitë ropëve unë si. Pse mo qa? Për antipast, kina për të qitë brusketa. Ah, O, zoti madh, o, zoti madh. Për qa është brusketa, moj? Brusketa, ushqim katunar, është buk me djath me damote. Ne, Shaj dreq se s'merr vesh ti. Ta specat e mush, kina për t'i hudhë në plena, more vesh, po more. pse mi gru qeka jo më e mirë se specat e mushat e rrotla prasit? O të dalë ti pras mu mballë ty ishalla. Më dhe gojën të thonë. Ha, tjetër, që na ke gatu? Të ka bërë motra aty për pjatë të parë kokë qingji. Dhe, Që që loza. që të lëpish gishtin tatën e të metit. O traf plasja, traf ishalla. A ka tru këri, ka tru ose? Me tru është? Plot, po më falë se kam harru me i vu flokët. Hajde, drejt mos, na bone, lëmsh na bone. Traf pika ishalla. Tru, a? Kështu koke, a? Ti terrorizoj ata aristokratat si do më vinë mu për darkë. Hërë drejt, as Se? këtë në plena kemë për t'i hudh. Në plena, në këtë në plena kena për ta hudh. Heq, shifi herë qa ke bona Po pse mi gru dhe ti nuk e ha mishin ti? O, katunare, nina familje mish ngrënës vegetarian, jo kështu. Qa është kjo mi gru, kjo vegetarian, si se kom kuptua si herë? O, gjellë me vegeta, ignorante. Mor dreqi. Më e të gjithë budalletri mu më kanë rrethu, e zoti mos. Je zgjuti në fakt, s'ke faj. O, jena familje aristokrata, jam të thonë. I kena maru 5 mastra. Po, master për mjedje dhish. Dhe, Që theri? qa do pish? Që se na kujtove? A ke morë verën e barsit porositi meti për dje? Atë verën e bardhë që porositi nga Argentina, firmaton. O, atë firmatën, ha. Po mi thojë një të tregojmë tash. Qite herë. Qeqe, qeqe, qeqe. Bir vdek nona vetë dhallë. Ja, Atë morë dreqi shalla të morë. Qa jena nari? Fshatari jena nësi pim dhalla se? Morë dreqit mortë. që e tu po mi gru? E provu, mos është skadume. Lena atë. Tjetër, tjetër, omëlcin, për omëlcin, që na ke bo për omëlcin? Ndërsa për ëmbëlsire të kemi përgatitur diçka shumë fisnike. O njërë, qite. Ëmbëlsire tipit të fundit. Ka tarun që Tullum! Ha, fal, fal, fal. Ta kemi gru... Se je të i hongër? E provova mos ishte skadum. Bot. O dalti të lumballë, u mërë që shalla. E, zoti madh, shalla, shyqyr. Le të luma, le të luma, të ti s'ke nevojë mi horti, se i provojmë vetë për që për të provume. Ignorante. Le këto, s'kena për, as gjo s'ke bo, Luze. As i gjo s'ke bo. Po si i tajmë të luma, si i të nxjerr të luma aty në Po pra, ambasadorëve, si të juve vinë jeni- shpi mu. Ne jena familje aristokratare, gjithë kë, gjithë kë familje, këto gjithë kë femën, këto nuk është e pse. O, zoti madh! Me qenë kjo aristokrate, Unë i bie të jem Sharon Stone. Dhe. Që thiri? Aristokratja sa ton, thash. Që, që, Luze? Thash mena, që, që, pse mi këtu? Pse mi këtu, ta thash për ballën ty këte? Turi ma ke thonë, mu këto ma ke thonë. Më falë se neza sinjali gabim. O pra? Mor dreqi, s'ra bone lopsh. Desha me thonë, kemi ne sallom, do sallom. Le sallomin, u mërë që shalla te. U e fshatare, u e çmene, kina për t'i hudh gjitha në plena. Asi ushqim nuk ba, Luze. A shef pas e shef? Po si mi zojë nuk më bua si gjo. Shife ku i ke, specat e mush, rrotën e prasit. Dhallin e ke aty, tullumat i ke. Kam e pregatitur dhe diçka tepër të veçantë për juve. Qa unë kjeri? Ulli me salcë. Që që Luze në hapin e epsin. Më falni çfarë thatë? Ina bo seksi, thash, ina bo seksi. A nuk e shata se? Shumë! A Luze qa ka atjeri se lëviz atje? Ku mi gru? Që ke boj qik pis. O, o, është kremi, kremi, nuk e kemi përhapur mirë kremin e fytyrës. Krem me hudhra hera parë që shof. Mor, dreqit mor, o, është bio, o, është krem bio. Li llafet është ti. Edhe një gjë këtu. Merri gjitha këta ushqime ke për t'i humbë plena. More vesh mora thuj. Edhe shko atje ke telefoni. Merr atje ke telefoni. Mos më qesh mu, more vesh? Po ti, Se jam të fol seriozisht. Shko ke telefoni jam të thonë, edhe me restorantin, edhe porosit një drekë aristokrate për familjen tonë të nderuar. Prit sa të mërë këto me i hull. Leja ato të raf plasje, leja të rësi Ah, hulli the më ti vonë, hull ha. mi gru. Hik, ha, hec, O, hec. zoti maç më ka gjetur me të, zoti ma ka shatë mi ka tare Shala, komplet u katunarja, çuna, dreqit, mor, drek, ngop, mor. Ngom. Mm. Mor, dreqit, ngop. Luze! Qqa! Qqa! Qa kemi gru? Qa kemi? A të dhe së mytëm! Qa? Nxire! Nxirr Luanin që ke brënda! Nxire Luanin Mariola! S'ka nevoj me qitë traf plasja, shoj ta posë! Që që Luze? Qa kemi gru? Se deshu mëtëm! Qyqa për zotin erdhi funi botës! Erdhi funi botës, Luze. Qa s'kishe një në fyt o gru? Syri grukët se jo të llumi për pjatës erdhi vetë gojë time. Ua!